50 vjetori i shpalljes Park Kombëtar mblodhi së bashku si në kohët e shkuara banorët e Thethit dhe mysafirët që ju bashkuan ditës së Bjeshkës. Është kjo një traditë e hershme që banorët i drejtoheshin bukurive dhe freskisë së këtyre alpeve për të kaluar ditët e nxehta të verës. Mes kostumeve popullore, tingujve të çiftelisë dhe traditave të hershme, ju urua mirëseardhja të pranishëmve në këtë festë që ka për qëllim promovimin e vlerave natyrore, klimaterike, turistike dhe kulturore të zonës. Natyra është treguar e pakursyer me bukuri që i ka dhënë Thethit, por kryebashkia e Shkodrës është e vetëdijshme se zona kërkon më shumë promovim dhe investime. Të parat hapat që do të ndërmerren janë hapja e zyres turistike dhe më pas rruga që mbetet e domozoshme. Të mund të promovojmë këtë zonë dhe sigurisht të mund të orientojmë turistët drejt guest house-eve apo vendeve ku me të vërtet ka një mikpritje dhe sigurisht ne mund të ofrojmë informacionin e duhur kush ofron çka. Dhe me fondet tona, ne jemi në procesin e ndërtimit, e rindërtimit, rekonstruksionit të dy urave që janë pjesë rëndësishme që nuk është ndërtuar prej kohësh për të bërë të mundur aksesin e më të mirë në këtë zonë. Gjithashtu, po përpiqemi që të alokojmë fondet dhe jemi në fazën e prokurimit për mirëmbajtjen e rrugës së Dugagjinit, që shpresoj shumë që këtë vit të mund të jetë më e lehtë dhe më mirë e kalueshme krahasimisht me vitet e tjera për periudhën gjatë dimrit edhe për këtë zonë. Pika më e fortë për këtë zonë është ajo e nisur një vit më parë nga Ministria e Mjedisit dhe Agjencia e Zonave të Mbrojtura dhe që sot ndodhet në Këshillin e Ministrave. Bashkimi nga Vermoshi deri në Valbon në një park të vetëm, atë kombëtar të Alpeve, me një sipërfaqe prej 85.000 hektar. Kjo do të marrë një zhvillim bashkërisht, sigurisht duke ruajtur specificitetet e veta, por duke sjellë tu sa më shumë turist për mirësinë dhe mirëqenien e këtij populli. 70 kilometër larg Shkodrës, në njësinë administrative të Shalës, Parku Kombëtar i Thethit është një magji më vete në zemër të Alpeve, ndërmjet bllokut të Bjeshkëve të Namuna dhe bllokut të Jezercës. Atë çfarë ka dhuruar natyra, mbetet vetëm që njerëzit ta ruajnë dhe të mos e dëmtojnë, pasi përmes saj turizmi mund të përkufizohet pa frikë si ringjallje ekonomike, kulturore e historike e një zone me tradita të hershme.